tërheqja e automjetit me defekt. Sigurohuni që të ndizni drita të paralajmëruese të rrezikut. Ju gjithashtu duhet të përpiqeni të arrini në ndonjë vend parkim ose në ndonjë zgjerim. Nëse nuk është e mundur kjo, atëherë afrohuni me makinën tuaj sa më afër tehut të gjatë të rrugës në motoudhë. Ndërsa në autostradë, në kursin për ndalje urgjente afër vijës së plotë. Kur të ndaleni me automjetin, ktheni rrotat në të gjatë. Nëse përfshiheni në një aksident me goditje nga mbrapa, duhet të bëni kujdes e të sigurohuni që makina juaj të mos të kthehet përsëri në rrugë. Pamja e qartë tani është e rëndësishme. Pasi të jetë fikur motori, ndizni dritat pozicionale kur pamja është e zvogluar. Gjatë kushteve me borë, ndalohet tërheqja. Vishni jelek fluoreshent. Kërkohet me lish që personi i cili drejton makinën të mbajë një jelek. Për këtë arsye, si pronari i automjetit duhet t'i mbani gjithmonë me vete në makinë. Mbrojtja personale është gjë më e rëndësishme. Të gjithë pasagerët duhet të dalin nga dyert në anën e gjatë të makinës dhe të qëndrojnë larg rrugës. Në autostradë duhet patjetër të qëndroni pas bankinave. Çdo vozitësit i kërkohet të gjejë një vend të sigurt për pritje. Kujdes kur mos e kaloni rrugën. Në rast se ngarkesa ose pjesë të automjetit bie në rrugë dhe rrezikojnë trafikun, duhet të raportoni policinë. E rëndësishme, asëse mos u përpiqni që gjësendet e makinës të heqni vetë nga rruga. Tani duhet të vendosni trekëndëshën paralajmërues. Jashtë vendbanimit duhet të vendosni trekëndëshën në një distancë prej më së paku 50 metrash. Nuk ju lejohet të vendosni trekëndëshën paralajmërues për paraktesave. Tani është koha për të thirrur mikun tuaj ose asistencën rrugore. Nëse makinës nuk i funksionojnë frenat ose timoni, atëherë duhet të thirret asistenca rrugore në numrin 196. Nëse nuk keni telefon në xhepi, mund të telefononi për ndihmë nga një telefon urgjence më të afërt. Automjeti që tërheq nuk duhet të jetë më i lehtë dhe më i vogël se automjeti që tërhiqet dhe mundësisht të parkohet më afër pjesës së përparme të automjetit që tërhiqet. Nuk lejohet tërheqja e motomjeteve me ose pa rimorkje anësore. Ndalohet tërheqja e makinave me transmision automatik dhe makinave hibride. Trekëndëshën e sigurisë e marrim prej rruge dhe e vendosim mbrapa automjetit që tërhiqet. Ndërsa automjetit që tërheq, gjithashtu do të shënohet me trekëndësh të sigurisë, mirëpo në pjesën e përparme të automjetit. Lidhni automjetet mes vete me rrudën e hekurt ose me litarin, duke nisur lidhjen prej automjetit me defekt, pastaj me automjetin që tërheq. Litari duhet të jetë prej 3 deri më 5 metra i gjatë, ndërsa rruda e hekurt nuk mund të jetë më shumë se 3 metra. Përpara se të hipni në makinë, caktojeni mes vete rrugën e lëvizjes deri te destinacioni i duhur. Lëshojeni frenin ndihmës ndërsa transmisioni në pikën 0. Futeni çelësin e ndezjes së makinës dhe rrotullojeni në shkallën e parë, që mos të bllokohet timoni dhe të funksionojë servo. Ndizni dritat paralajmëruese të rrezikut të të dy automjetet dhe vozitni me kujdes. Mos e të kaloni shpejtësinë maksimale të lejuar prej 40 km në orë. Të dy vozitësit duhet të komunikojnë në mes vete me telefon, mirë po pa e mbajtur telefonin në dorë. Si opcion, mund të përdorët edhe dhënje e shenjave me dorë gjatë ndryshimit të rrugës. Nëse defekti ka ndodhë në autostradë, atëherë lejohet tërheqja deri te dalja e parë. Por nëse defekti ka ndodhë jashtë autostradës, nuk lejohet me tërheqje të kyçe me në autostradë.